e kom ndijat mungesën e tina i mas lufte e kënej, kisha mujt me i thonë që gjithçka nuk është në rregull. Ja kom lënë në emnin djalit Zahir. Ai nuk ka pos momente ashtu të lumtura. Shënjestër.net. Përgjegjësia e tina ishte e madhe. Ai e kishte ngarku mbi supet e tinaj organizimin e aksioneve, furnizimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës, edhe gjendja e rëndë, domethënë që është, ai nuk ka pos momente ashtu të lumtura që po faktikisht ka pos raste ku edhe është ndije krenar, edhe është ndije i fuqishëm kështu, edhe ka dashur me shpreha të vullnetin, guximin, edhe me përquhet e na shok që më thonë edhe na mujmë ja dalëm, edhe pse në numër të vegjël, edhe pa logjistik, edhe pa armatim, më thonë ai është mundu ta jep edhe vullnetin e tinaj para neve. Po Zahirin na kish lyp llogari realisht, sepse shteti sot duhet funksionoj, sigurisht që qytetarët me konë më të vëmendshëm, e sidomos të rinia në shkolla, në arsimim, në edukim, e qa është me modhe dhe ata që e ka dashtaj, sigurisht që në ushtri, në FSK-sët, kish lyp llogari shumë ma shumë. Kur kemi marrë përgjegjësitë për sulmet stacionet policisë komunë Podujevës, ku secilit nga ne domethënë ju donë detyrat e mua më ra fati tje ma fartinaj për të sulmuar stacionin e policisë Podujev dhe e krytëm me sukses edhe u ndoj i knaqën. Tanaj ma vën kur u taku edhe me këta djemtirë që ishin pjesëmarrës, domethënë ishte kënaqësi për të, sepse nuk ndodhi ndaj keqkuptim a dëmtim të ushtarët, edhe domethënë u realizua dhe ishin aktiv të gjithë domethënë në sulm edhe u krye me sukses. E kom ndijat mungesën e tina i mas lufte e kënej, kisha mujt me i thonë që gjithçka nuk është në rregull. Më thonë për ata që jo vetëm Zahiri, po secili dëshmor, edhe secili njeri që e ka dhonë jetën për neve të jetojmë një jetesë më të mirë, sepse ka momente të ka njëherë zhgënjyese, sidomos kur rinia ose shok të mi që kanë luftuar për vend, ju vinë momente domethënë me migrue në botën perëndimore gjithandej, sepse kur kemi qenë të gatshëm me dhonë jetën për vend, e tash më na orë puna me lëshu e venin, kja është e dhimshme dhe është e tmerrshme. Unë e munua me plotësua këtë gjatë jetës, sepse unë e kom respektua dhe e munua me respektua. Ja kom lënë në emnin djalit Zahir. Mesazh e kam që venin duhet me dasht, duhet me dhonë për venin, jo me kërkuat çka tep veni për ty. Shënjestër.net.